të ndryshoj. Pa sukses? Pa sukses. Jo, e tentova, kam ndryshuar për 3 vjetës. Por, e vazhdoja, nuk është e lash dot. Tentova të ndryshuar, kam bërë paralelisht 2 punë. Një puna tjetër si shef protokolli, unë kam mbaruar për mardhënë ndërkombëtare vetë, në diplomaci, edhe kam punuar në profesionin tim, por nuk dilja dot. Ishte diçka që ky pasion ishte rënjosur aq shumë, edhe po mendoja paralelisht se si ta zhvilloja. Pse si ambasador mund të merrje me të mira? Po tani ajo që po bëj unë është ambasadori gastrodiplomasi, kështu që jam duke bërë jashtë. Jam në rastin më paradoksal sepse unë jam i punësuar në Singapur. Edhe jam këtu për të sjell atë ekspertizën time dhe për ta bërë nga Shqipëria. A ka një koktejl me që pa të fajn vetë dhe the pim shumë pa u dëmtuar? Shkrepe. Pyes për një shok, ka në i koktejl që mund të ecet me orë të tëra? Janë disa. Ato që... Me që baze? Po bazët janë me likerna që nuk është përqindja alkoholit shumë e fortë. Okay. Ne kemi afer edhe dim që është spriceria. Po. Që sprici është një, le themi, aperitiv, që ne mund të vazhdojmë ato mezet e vogla edhe mund të rrim me orë të gjata. Pastaj, kategori më vete është kategoria bitrave dhe vermutëve, që është Negroni famshëm, apo fillon nga Mito, Milano Torino, 1860-ës. Mu më përqenë Negroni Zbaljato, më farë. Zbaljato është më mbraba, kështu që është në basë 1990-ës, në basi u këthyje nga Amerikano në Negroni. Zbaljato, nëse vazhdojnë në Zbaljato, mund të vazhdojsh deri afër shocave. Kështu që mund të zgjatë shumë. Shosat janë për kurje beqar, vla, nuk... Zgjatë gëtë gjatë me koktelet. Po ka format të tjera, pas taj se si mund të kalosh nga koktelin në koktel edhe të kultivosh shien tënde edhe me ushimin. E kemi shkelur kohën televizive nga kuriositeti, kështu që më konkret, si kalohem nga koktelin në koktel pa u zhgaravitur? Duke ndjekur një linjë, duke mos ndryshuar bazat, le të themi, nëse jemi në gjinë, do vazhdojmë linjën e gjinit, thjesht do luaj me erzat, me bimet, me frutat, të ndërlikojmë pak shien, duke bërë akoma më të rënd, ose duke ishtuar në i liker më sipër. Nga aperitivi, vazhdojmë në bazë edhe në digestiv. Kjo është forma, nëse bëjmë të kundërtën, nëse nga trojmë këtë strukturën, atërë ne do të dëmtojmë. Dhe e dini vetë pastaj se e keni hap kraunë për cepa palatësh dhe jeni dopsuar atë.